I ftuari i ditës. Miqtë e Radio Ngjallja, përshëndetje. Edhe sot ju uroj një ditë mbar përmes valve tona në 88.5 MHz në Tiranë dhe në Durrës, na ndiqni në FM 93.4 MHz në Elbasan, në Fier në FM 98.7 MHz, si dhe në Korçë në FM 88.7 MHz. Sot në rubrikën i ftuari i ditës do të kemi kënaqësinë të ndjekim një intervistë të zhvilluar me profesorin Dimitër Qosja, teolog i cili punon dhe si akademik pranë Universitetit Logos, Departamenti i Shkencave Religjioze. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje, ju falenderoj që më jepni mundësinë dhe nëpërmjet kësaj interviste, përshëndes gjithë dëgjuesit e Radios Ngjallja. Ju falenderojmë ne që pranuat të ndani këto minuta me ne dhe të përcjellni disa mesazhe për besimtarët tanë dhe dëgjuesit tanë. Profesor, do të nisim të flasim për arsimin, cilat kanë qenë hapat konkrete që kryepiskopi Anastas në krye të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë ka ndërmarrë për arsimin. Atëherë, siç e dim, Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë ka dhënë një rëndësi të veçantë arsimit të brezit të ri, duke filluar që nga mosha më e vogël, themi nga kopshtet, edhe deri tek më të ajo që është më e larta në kuadrin e një universiteti. Kështu që më një herë sapo erdhi në Shqipëri, tregoi një interes të veçantë për krijimin dhe themelimin e seminarit teologjik në Durrës dhe pastaj me kopshtet në rrethet të ndryshme të Shqipërisë. Dhe gradualisht, duke e rritur dhe duke treguar një interes për çdo person që është interesuar të arsimohet në të gjitha aspektet, kemi sot mjaft kopshte në Shqipëri që juve besoj i keni trajtuar se sa është numri i tyre, për shkolla të mesme, për Universitetin Logos me disa departament, disa degë, të cilët japin një vlerësim të madh për shoqërinë tonë, për komunitetin tonë ortodoks dhe për kombin në përgjithësi. Me përmendet hapja seminarit, sa i domosdoshëm ishte hapja seminarit në Shën Vlash për klerike të rinj. Kujtojmë që në vitet kur kryepiskopi shkeli në Shqipëri gjeti një numër shumë të vogël klerikësh apo jo. Atëherë, ashtu siç thatë dhe juve, më njëherë sapo erdhi në Shqipëri gjenti shumë pak klerik, një numër shumë i vogël, edhe në madje në pamundësi për të kryer gjithë shërbimet e tyre për shkak të moshës, për shkak të përsekutimit të gjatë nga regjimi më i egër në historinë e njerëzimit, kështu që më një herë tregoi një interes dhe një përkushtim të jashtëzakonshëm për themelimin e seminarit teologjik. Dhe kështu konkretisht në 7 shkurt të vitit 1992 hapi në Durrës seminarin teologjik, në cilën morën pjesë mjaft student të moshave të ndryshme. Një seminar i cili kishte si qëllim të formonte, të arsimonte dhe të përgatiste kuadrin e ri të Kishës Ortodokse Autoqefale Shqipërisë, një institucion deri në atë momente i asgjësuar totalisht nga regjimi i egër ateist në Shqipëri. I nisi mësimet ky seminar në një kamp i punëtorëve pranë plazhit të Durrësit me kushte mizerabile, sigurisht edhe kohët atëherë ishin mjaft të vështira, ndoshta edhe shoqëria ishte mjaft e prapambetur, sepse siç e dimë ai sistem përveç shkatërrimit që i bëri në aspektin material, i bëri gjithashtu edhe një shkatërrim në aspektin moral të mbar shoqërisë dhe sigurisht institucioneve fetare në vend. Pastaj në 96-ën, të detyruar për të kaluar në një këtu në këtë ambient ku ne jemi sot në Shën Vlash, me një ambient të ri, një kompleks të ri, bashkohor, ndër të veçanta do thonim në Shqipëri, në cilën institucioni i lartë tashmë arsimor teologjik në Shqipëri, një institucion unik për Shqipërinë për sa i takon komunitetit ortodoks, në të cilën arsimohen të rinjt dhe që i shërbejnë komunitetit ortodoks por dhe shoqërisë në përgjithësi. Nga viti 1992 deri në ditët sotme që flasim, janë diplomuar më shumë se 350 studentë, cilët pjesa më e madhe e tyre shërbejnë si klerik, por dhe një pjesë e konsiderueshme e tyre në shumë fusha japin kontributin e tyre për Kishën, për komunitetin ortodoks, por edhe për shoqërinë në përgjithësi. Sigurisht mund të ketë dhe elemente të cilët janë integruar në aspekte të tjera, por siç e dim, jemi një shoqëri e lirë ku respektohet liria sot
themi e besimit si princip bazë për gjitha pikpamjet e lirive civile dhe atyre të tjera politike. Kemi kalimin nga seminar në universitet, cili është rëndësia e këtij zhvillimi? Atëherë fillimisht tash në një nevojë që të niste ky seminar këtu në Shqipëri për kuadrin e ri emergjent në atë periudhë, gradualisht është dhe është e nevojshme vazhdimisht që të rritet niveli i të arsimuarve të përgjigjen sfidave të shoqërisë e cila është në ndryshim e sipër vazhdimisht. Për këtë arsye kaloi rreth vitit 98 në kuadrin e akademisë dhe sot që flasim është integruar në Universitetin Logos tek Fakulteti i Shkencave Sociale, Departamenti ynë i Teologjisë Sociale dhe Shkencave Religjioze. Ky kalim i domosdoshëm që i përgjigjet kohës ka si synim të përgatisi studentët tanë të jenë të gatshëm të përgjigjen sfidave të shoqërisë, komunitetit tonë, duke u thelluar në dijet teologjike, në hulumtimet biblike, historike, edhe ato të shkencave që i përkasin teologjisë dhe jo vetëm. Të përmendet përgatitjen e kuadrove, klerikët, teologët, katekistët e të tjerë, pjesa më e madhe atyre janë vendas për shqiptar të përgatitur, të formuar dhe të arsimuar, të mirë arsimuar, të theksojmë nga kryebishkopi Anastas. Kjo është një element i veçantë apo jo? Ku kryebishkopi Anastas investoi që të përgatitë pikërisht shqiptare që të shërbejnë komitetit ortodoks në Shqipëri. Pikërisht ky është edhe qëllimi që prej fillimit dhe tregon edhe një herë vizionin e fort lumturisë së tij i Mëzot Anastasit për të themeluar këtë institucion të lartë unik në Shqipëri në mënyrë që të përgatitet kuadri vendas duke i shërbyer kishës ortodokse dhe vendit në tërësi. Kështu që jemi të vetmi, do thonë, komunitet që prej fillimit dhe gjithë kuadri sot që shërbejnë ashtu siç ju përmendët më lart, duke përfshirë nga nivelet më të larta, pra siç janë episkopët, mitropolitët, dhe ne kemi dy mitropolitë dhe një episkop të ka dalë nga këtu sigurisht të thelluar në dijet e tyre dhe jo vetëm këtu, dhe të gjithë klerikët e tjerë që shërbejnë në kishën ortodokse autokefale Shqipërisë, përveç dy apo tre personave, të gjithë të tjerët kanë dalë nga kjo shkollë këtu në Shën Vlash. Pse është e rëndësishme kuadri vendas? Jo vetëm sepse ata trajtohen në gjuhën, në kulturën dhe atë të bashkëtesës këtu në këtë vend, por edhe sepse njohin më mirë terrenin, njohin më mirë situatat dhe kështu që mund të përballojnë më mirë situatat në cilët gjendet vendi ynë. Dhe ka treguar vërtet, duke u përgatitur këtu në vendin ton, jemi, do thonim, ndër komunitetet e ralla në Shqipëri, të cilët gjatë këtyre viteve nuk është krijuar asnjë tendencë për çarëse dhe madje të një ekstremizmi, siç mund të ketë ndodhur me elementë të tjerë të komuniteteve të tjera. Kështu që nuk njoh ndonjë klerik në kishën tonë që të ketë treguar ndonjë tendencë fanatizmi për të krijuar turbulli në shoqërinë tonë të brisht. Kjo tregon edhe një herë vizionin, siç thash më lart, dhe rëndësinë e kryepiskopit Anastas për të krijuar elementin vendas, për të shërbyer i vendi. Dhe kjo nuk është theksuar vetëm nga unë, edhe mjaft njerëz të tjerë kanë theksuar rëndësinë e përgatitjes së kuadrove brenda vendit. Dashuria, sakrifica, besimi kanë qenë disa nga karakteristika që kanë shoqëruar kryebiskopin Anastas në këto vite në krye të kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë. Ju si teolog, si do ta përshkruanit rrugtimin e kryebiskopit Anastas në ringritjen, ringjalljen e kishës ortodokse këtu në Shqipëri? Kuptoj që ka patur dhe beteja të ashpra, apo jo? Sigurisht rrugëtimi i kryeshkopit Anastas, por edhe i kishës ortodokse në përgjësi, është një rrugëtim i vështirë, është një rrugëtim që karakterizohet nga kryqi, por sigurisht gjithmonë ashtu siç është theksuar që për ne të krishterët kryqi është simboli i triumfit, dhe në këtë simbol të triumfit fshihet e vërteta, fshihet e jeta dhe shfaqet ngjallje. Prandaj dhe kisha ortodokse sot e rrezaton një ngjallje në mjaft aspekte të saj. Ka ende punë për të bërë,
ka ende përpjekje, ka ende nevojë për më shumë dashuri, për më shumë sakrifica, në cilën ky komunitet besoj se do t'i shfaqi në vazhdim e sipër, ashtu siç gjithë rrugëtimi i ortodoksisë që nga themelimi i saj, të thonim nga vetë Zoti Krisht, e rezaton këtë sakrificë, këtë dashuri dhe këtë përpjekje dhe këtë rrugëtim të vështirë, por drejt një triumfi, sepse edhe ngjarjet e pas viteve 90 treguan pikërisht ato që tha vetë Krishti, që dyert e hadhit nuk do ta mposhtin dot kishën e themeluar prej tij. Atëherë jashtë dhënë një rëndësi jo vetëm për ndërtimin e kishave të reja, por edhe restaurimin e kishave që përmbajnë një vlerë të jashtëzakonshme për kulturën tonë, për komunitetin ortodoks në veçanti, dhe nëpërmjet këtyre është një identitet i gjallë i këtij populli. Kështu që mirëmbajtja, restaurimi i atyre objekteve tregon edhe njëherë kulturën tonë, shprehjen tonë dhe rëndësinë që japim vlerave të jashtëzakonshme, sepse siç e dim, komuniteti ortodoks edhe në momente mjaft të vështira, nëpërmjet arkitekturës, nëpërmjet artit, nëpërmjet historisë, nëpërmjet gjithë sakrificës së tij, ka ditur që të rrezatoj, të ndërtoj dhe të mirëmbaj kisha të cilat përbëjnë një identitet të jashtëzakonshëm për këtë popull dhe për këtë vend. Kështu që është detyrimi i ynë e ruajtja, mirëmbajtja dhe promovimi i këtyre vlerave të jashtëzakonshme dhe këtij thesari që përmban komuniteti ortodoks në Shqipëri. Dhe për këtë arsye kisha ka dhënë një rëndësi dhe në mënyrë të veçantë kryepiskopi Anastas me mbledhjen e mjaft fondeve duke restauruar kisha të jashtëzakonshme, sigurisht ende të tjera presin mbledhjen e shumë fondeve dhe ndërgjegjësimin e mjaft njerëzve për ruajtjen e këtyre vlerave që ne trashëgojmë. Përpos arsimit dhe veprave humanitare në hapjen e 10 mencave ku është qenë të varfrit apo në ndimin e madhe ekonomike dhe sociale që është dhënë shtresave në nevojë, kryepiskopi Anastas ka investuar shumë dhe në ringritjen e kishave të vjetra, manastireve të vjetra, por dhe në ndërtimin e kishave të reja, për të plotësuar më tepër këtë kurorë në ortodoksisë të besimit apo jo. Atëherë sigurisht një kishë është e gjallë kur tregon një interes dhe një përpjekje të vazhdueshme në mjaft aspekte të shoqërisë. Për këtë arsye, gjatë ringritjes së saj ka treguar një interes në të gjithë aspektet, duke treguar një ndjeshmëri edhe ndaj të vobektëve me krijimin e mencave në disa qytete ose pranë mitropolive, por edhe pranë enorive të ndryshme, duke kërkuar nga besimtarët dhe nga sakrificat dhe nga tepricat e tyre, të paktën në festat kryesore të komunitetit tonë, të ofroj ndihmën e caktuar për mjaft familje që janë në nevojë. Vazhdimisht këtë e ka demonstruar me përvërsi, duke treguar dashurinë e saj të pa interes ndaj personave në nevojë, ndaj shtresave në nevojë. Kështu që si komunitet tregojmë vazhdimisht një interes për këtë gjë, me themelimin e mencave, me ushqime të caktuara, me ndihmë të familjeve të varfra të ndryshme nëpër qytete të ndryshme, qoftë nga kisha drejt për drejt, por qoftë edhe nëpërmjet lidhjes së disa besimtarëve për të kontribuar dhe ata drejt për së drejti tek ata njerëz që janë në nevojë. Ju falenderoj për sër. Edhe unë ju falenderoj, edhe njëherë ju përshëndes dhe nëpërmjet jush mikrofonit tuaj të gjithë dëgjuesit e radios Ngjallja. Faleminderit. Faleminderit juve. Ndoqët të ftuarin e ditës.